Happy Rodan Dagen Day, dhe më thonë Rodan Dagen Dagen. Kështu që ja ku është sot edhe 6 vjetori i Rodan Dagen, edhe kështu që ne, kjo është ora 1:21, edhe kështu që të shohim, a do të bëjmë ndonjë video sot më të shkurt për nder të Rodan Dagen, që të na jetë edhe neve kujtim, që të shohim nga viti në vit që kemi bo, kemi fillu me Rodan Dagen me 2018, atëherë thash hajde edhe 2019 dhe kështu të merra. Kështu që të shohim se si pja bojmë e që ka pja bojmë. Pra, unë ju kom, vetëm ju kom tregu edhe gjashin, kështot me ylla dhe gjithandi, kështë që qitoja qita ekstra, po s'po kuzoj shumë, përshka këse kjo po në gjitën këto edhe thash mos të... Kështë që të punojmë tani për 4th of July, do më thurë për Amerikan Independence, edhe kështë që të ta bëjmë po njëtën, ndoshta do të avlim edhe numrin 4, 4, këto për me qitë, por për momentin është gjoshe dhe është Rodan Dagen, kështë që shiko se sa bukur, sa mirë i një dekor for Rodan Dagen. Kështu që ku i kom të gjitha këtu, edhe akuma nuk e kom ndryq shtratin, me fakt e kom ndryq, po ka flet vlau në këtë, kështu që do ta ndryqim edhe do ta lojmë këtu, edhe do të shkoj këtu Rodan Dagen, kështu që me dhejsë nuk e kom dhejsë dritën. Okej, ja ku është e hane, Rodan Dagen afton vilja. E katër t'i ka qenë Sant Aleksandr, Rodan Dagen afton, kurse today është i pesti dhe Sant Aleksandr Rodan Dagen. Tomorrow është i gjashti, anandak Sant Aleksandr Rodan Dagen. Kështu që kemi edhe disa ndryshme këtu, San Antonio Dagen, Domenak Rodan Dagen Andra, Mbretland Festen Le Flygen, Mbretland Kungen Familjen Dagen, dhe kemi këtu mas një Fjedra Furva, dhe më thonë ti dita e fundit e pranverës dhe Somnar Vlëv, dita par e verës dhe Sant Rozarje Mise, kështë që kyrka. Ja ku është kjo e Qeshurit, kështë që është Qeshuri, është një qytet tjetër Amerikan dhe shumë e bukemi edhe këtu festa. Edhe këto është terapia, kështë që ja ku është akuma, këtu i kim me këto, Halloween. Edhe këtë pjesën këtu e kemi lënë kështu, edhe këtu, qëto nuk jëmë kom tregu, shko se e kom bu këto kështu, me këtu kështut, bukur mbrana mirë, apëshe, me këtu edhe kom bu këtë lullën fantastike këtu, të cilën po do këtë edhe nuk jëmë kom pasna tregu, pasna haru, kështu që këtu e kom lënë së bashku me këtë tjetërën këtu edhe shumë bukur po do këtë. Ja ku jam tani këtu, sot vetëm porim në balkon, përshka këse kuho kështu të ngratë për mene, por nuk është edhe për të shkuta, përshem, akuma jemi qëshuri, edhe akuma jemi me të gota, është të pes qëshuri. Kështu që, unë e puna këtu edhe një letër, ku po thotë për si vjetë se temperaturat më të tjenë qashtë të mira këtu të këni, të që mund të këtë edhe tornado, por që si vjetë temperaturat më të tjenë më të ngrata. Edhe dhe të bëhen më, dhe më thonë këtu në Portugali, në Spanjë, në Poloni, në Hungari, edhe në disa vendet të tjera, Holland, Gjermani, Belgjikë, Skandinavi, dhe të jenë temperatura diri në 40-38 grad, 40, dhe të shkon diri në 43 grad. Kështu që tek ne këtu po thotë jo stuhi të forta do të jenë në gjendje të krijojnë edhe tornado. Të shohim se çka po thotë me tornado dhe ne kemi mbjell disa lule këtu atë që ju tregova, por edhe sot po të më tregu me disa lule të cilët e kemi mbjell dhe të shohim se si janë. Shiko, që të i kemi mjell disa lule dhe që të vëtëm i kanë qenë do lule edhe që të e pas kemi mjell një, sëpse s'kemi pas shumë këtu, me këtu, këtu edhe kjo këtu kurse këtu, njënë këtu, akuma nuk janë do këtu nuk kemi mjell asë që për pas janë vetëm që të është këse sa bukër kanë dollë, sa bukër
kështët kanë hapë. Qëto i kemi një dy copa vjetë, kanë qenë 4, edhe një këtu, edhe një këtu, por si vjetë që kjo është pëma, dhe ke di suare. Kurse qëto i kemi mjellë disa lule të bukura të mire, se si rën e kemi kriju një kopsht të bukur. Dhe më thonë, pëtë ishte edhe ma te, për dhe të bëhe i krejtë kështu, dhe dhe bëhe i fantasi bukur mirë, edhe qëto. I kemi mjellën disa, këto ma të mdhaja, ma të bukra, që kjo akuma pak pak të shka ka qitë më duket, për është tha, edhe që kjo, edhe qëto e kemi mjellë, edhe qëto në për drejtare qështë, që kjo se sa të bukra, edhe qëto qëtje është, sa të bukra, sa të mjellë. Kurse kohën nuk e kemi asët mirë, është të vërandë, por këto nuk po bjerë shikë, shtë që shiko se qëfar pavje kemi, nuk është dhe bashkë e mirë. Po du mjë të regu që ta djallit vlaut të cilët e kanë provu për ditë lindje, tanë që i ka bu me të parin, e një vjetë, kësë sa i bukër, sa i mirë, e kështë të posinat edhe këto kërpja levrit, edhe këtu, edhe rotat, edhe këtu po hapet, këtu për me vendus këti qka këtu, edhe shumë këtu. Qëtu e kam pli një mbëllis tavolinës, shika, 2,99, por ka qenë me lirim 2 euro. Kështë që një kemi vendus atje të tavolina, stash do të ju tregoj, të shohim. Ja, ku është kjo mbulesa tjetër këtu, e bukur edhe e mirë, është ka, është si me motive fall, në duket, është ka, se në këtu, ose si me motive të vere, zë më asama, qështu të fleta, ndo gjona të bukura shumë e mirë edhe gjitha një, edhe këtë lullën e kemi vendos këtu, o shkon me këtu komplet, si me këtu, ashtu të edhe me këtu tjera, këndi, qështu të. Sikë, se macat e bukur. Se në kërë shkje si të. Да не хочу. Se tani ka ardhë koha pak me dekoru edhe për 4 of July.
dhe shiko mbulisën këtu dhe e vendosa këtë këtu, edhe këtu apo duhet me vendosën tani flamurin këtu. Shikë se sa i bukur, sa i mirë këtu, edhe yllat star, shikë se sa i bukur, si dhe këtu, shikë se i komaru, apëshe, taman për 4 of July, shikë se sa të bukura, sa të mira, kapuqa, dhe vetëm me të kuqin, jo me të, nuk e pasna, por, unë e së pare, po du me dekoru këtu, njëherë këtë pjesën këtu, dere sa të kemi rëdandogen, du shtën, kur përfundon rëdandogen këtu, i largujem këtu, dhe fillojmë këtu pastaj për the 4 of July, shiko se sa bukur, sa mirë, po du këtë këtu, kështët, edhe, që tu, këtu, tëpë, edhe tap, edhe tap. Edhe më duket që duhet t'ja bëjmë qështët, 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 një si rumullak, edhe qështët, ma bukur për duket, shumë fantastike, yes, ma bukur, si dhe këto dy, apo që kjo taman është qështët dhe qështët. Kështu që njëherë qështët këtu e pastaj të këshyrim se qa do të bëjmë edhe këtu si të dekora. Po, du të ablinë do shta dhe një flamur diqka këtu. I jam shumë i knaqen të cilë kom mujtë me bo edhe sot videon Rodan Dogen, Happy Rodan Dogen. Kështu që gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like edhe bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alex TV. Kjo është pra e tëra kështu, diqka për jetë e përdishme dhe nuk ka diqka që është shumë special, sa i përket Rodan Dogen apo 6 vjetorit edhe kështu që vetëm përshka që kjo ka qenë gjithë kjo këtu dhe e kemi bu sot këto kemi fillu për American Independence Day dhe kështu të shohim se si do t'ja bëjmë. Vazhdojmë të në këshihemi tani kur të shihemi.